Në 25 vjetorin e vrasjes së komandantit emblematik dhe komandanti që falë strategjisë së tij ushtarake, sot Prizrenin nuk e kemi të ndarë. Në shenjë kujtimi mbrëmë arpagjikët e Prizrenit kanë ndezur 25 flakadane. Ata dje kanë pasur një varg organizimesh për të shënuar këtë përvjetor të 25 që e kaluan e ende nuk u gjet dorasi. Ky event ishte një shenjë me domethënie për të kuptuar se duhet të gjetur dhe dënuar me dënim meritor ai kush e vrau vetë lirinë e Kosovës. Komandant Drini mbetet simboli i lirisë, paqes dhe kërkesa familjes, tani edhe e arpagjikëve, është që sa më parë të identifikohet ajo dorë gjaktare që ngrehu gishtin mbi komandantin legjendar e të parharruarin komandant Drini, ai që u bë idol lirie në çlirimin e Prizrenit.